Ata janë gjithmonë duke vëzhguar, duke mbledhur informacione dhe duke studiuar terenin me një qëllim. Për masakrimin e civilive Izraelit, Forca Redan është një sija elitare në ushtrin terroriste të Hezbollahut. Këta terrorist kanë armë të avancuar a raketa antitank dhe dronë që janë kryuar posaqërisht për të depërtuar në Izraelin verjor. Dhe qëllimi i tyre është jo vetëm të rëmbejnë dhe vrasin Izraelitet në të gjithë zonën e Galiles. Ata duan të shkaktojnë shkaterim masiv për të gjithë Izraelin. kur bota përmend Hezbollahun. Shumica mendon për grupin militant Shia me bazë në Liban, por brenda Hezbollahut ekziston një njësi e specializuar që dallohet nga të tjerët, forcat reduan. E njohur për aftësitë e saj të sofistikuara ushtarake dhe për rolin në konfliktet më të ashpra të lindjes së mesme, forcat reduan kanë fituar një reputacion si trupa elitare, të frikshme në fushë betejë. Filimisht, le të kuptojmë originën e këti grupi. Emri Reduan vjen nga njëri prej liderve të hershëm të Hezbollahut, i Mad Mugnive, i njohur si komandanti i forcave Reduan. A i uvra në vitin 2008 në një sulj me makin bombë në Damask, dhe që atëherë një e specializuar që a i kryoj ka marë emrin e ti si një nderim për rolin e ti të rëndësishën në formimin e Hezbollahut si një forcë paramilitare. një nga fushatat më të njohura të forcave Reduan ka qenë përfshirja e tyre në luftën civile në Siri, që nga viti 2013, forcat Reduan kanë luajtu një rol kyç në mbështetjen e regjimit të presidenti Bashar al-Assad, duke luftuar kundër grupeve opozitare dhe terroristëve të shtetit islamik. Luftëtarët e njësisë konsiderohen si forcat oksore të specializuara, duke përfituar nga eksperienca e tyre në luftime urbane dhe për të drejt për drejta. Duke vepruar për forcave të armatosura siriane, Ata ndihmuan në rikthimin e zonave kyçe, përfshirë qytete strategjike si Alepo dhe Kusair. Çfarë bën të veçantë këtë njësi? Njësia Reduan është e trajnuar në mënyrë rigoroze për luftime të specializuara. Shumë prej anëtarëve të saj kanë kaluar stërvitje të avancuara ushtarake nga korpusi i Gardës Revolucionare Islamike të Iranit dhe nga vetë Hezbollah. Ata janë të njohur për aftësitë e tyre në luftime urbane dhe male duke u përgatitur për operacione të sofistikuara në terrene të vështira. Kjo aftësi e lartë u ka dhënë atyre reputacionin e një force shumë të disiplinuar dhe të organizuar mirë, të aftë për të kryer operacione të ndërlikuara dhe strategjike. Forcat reduan gjithashtu përdorin teknologji moderne ushtarake dhe armë të avancuara. Hezbollah ka marrë mbështetje të rëndësishme nga Irani në aspektin e furnizimit me armë, duke përfshirë raketa me rreze të gjatë, dronë të avancuar dhe sisteme të inteligjencës elektronike. Luftarët e reduan shpesh janë të pajisur me pajisjet avancuara të komunikimit dhe armë të teknologjisë së lartë, të cilat u japin një avantazh të konsiderueshëm në fushë betejë. Forcat reduan nuk janë të njohura vetëm për veprimet e tyre në Siri, por edhe për operacionet sekrete dhe aktivitetet e ndërlidhura me sulme terroriste ndërkombëtare. Njësia është akuzuar për përfshirje në planifikimin e sulmeve, kundër interesave përëndimore dhe izraelite, jash lindje së mesme. Një shembull i tillë është roli i Hezbollahut në sulmet ndaj objekteve izraelite në Amerikën Latine dhe në Evropë. Kjo ka shtuar dimensionin global të aktivitetit të forcave Reduan dhe shqetësimin ndërkombëtar për sigurinë. Në shumë mënyra, forcat Reduan shihen si krahu i Hezbollahut që punon ngushtë me forcat Quds të Gardës Revolucionare të Iranit. Ky bashkëpunim ka forcuar jo vetëm kapacitetet ushtarake të Hezbollahut, por edhe lidhje strategjike ndërmjet Libanit dhe Iranit. Forcat Kuts ofrojnë mbështetje logjistike dhe trajnim, duke i bërë forcat reduan një forcë të mirë integruar brenda aksit të rezistencës, që përfshin Iranin, Sirin dhe grupet të tjera të milicive Shia. Edhe pse forcat reduan janë një njësi ushtarake e organizuar mirë, aktivitetet e tyre kanë gjallur shumë kritika. Hezbolla dhe forcat reduan janë të akuzuara për krime lufte, veçanërisht për sulmet kundër civilëve gjatë luftës në Siri. Izraeli, shtetet e bashkuara dhe shumë vende evropiane i kanë etiketuar si organizatë terroriste, duke theksuar rrezikun që kjo njësi përfaqëson jo vetëm në nivel rajonal, por edhe global. Me ndikimin dhe aktivitetet e saj të shumëfishta, forcat reduan mbetën një nga një njësitë më të fuqishme dhe misterioze të Hezbollahut. Roli i tyre në konfliktet në lindjen e mesme dhe në operacionet ndërkombëtare vazhdon të shqetësojë vendet perëndimore dhe aleatët e tyre nëse ndonjëherë do të ketë pache të qëndrueshme në rajon, forcat reduan do të jenë një element kyç që duhet kuptuar dhe adresuar. Ky ishte një vështrim bi forcat reduan të Hezbollahut, një forcë që formëson pejzajin kompleks të lindjes së mesme. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos haroni të bëni like, të abonoheni dhe të ndani mendimet tuaja në komentet më poshtë.